Doni tjera si hyet këtu. Urdhro. Për të hyrë te imazheria. Urdhro. Për të hyrë te imazheria meqë ishte, urdhro. Këtu, këtu bëhet imazheria, këtu, ja, urdhro. Urdhro morgu, do ta shikosh ti se si keni spitalin. O Mia, informacione, ja këtu live nga spitali i Lushnjës, meqë Do ta shikosh, meqë hapët kështu me të gjithë deputetët e tjerë. Le të vinë deputetët e tjerë këtu, ata të pushtetit, urdhro. O Mia, o të rëndë Damllaja. Urdhro. Je live o Mia. Hajdeni këtu dhe t'jua tregoj unë. Urdhro të bllokuara të gjithë kanalet këtu. Hajde Mia, hajde se të tregoj unë o drejtoresha Mias. Urdhro, spitalin Aeroatlantik. Kapi që këtu, o drejtoreshë e Mias. Hajde për të hyrë te morgu, o drejtoreshë e Mias, hajde. O drejtoreshë e Mias. Hajde pak me mua, hajde se tregoj unë, o drejtoreshë e Mias, është morgu funksional, o, o drejtoreshë e Mias, hajde, hajde. Këtu ke mut, ka dhjerë njerëzit. Hajde këtu të shikosh, ja, urdhro. Këtu dhjesin njerëzit, dhe morgu. Dakord, shikoje çikë se keme mut. Urdhro. Hajde lyje çikës. Hajde hidhi një, një shtresë, e keme mut. Ky është spitali pra. Po ta fusëm këmbën këtu se sa ku është. Na. Shikoje çikë këtu. Shikoje. Shikoje ku e ke. O drejtoreshë e Mias. Spitali Atlantik do ti? Urdhro. Hajde këtu. Hajde, hajde, shiko. Shiko çik spitalin Atlantik, shiko. Shiko çik spitalin e Lushnjës, shiko, morgu. Morgu mos parko, thot. Shikon. është funksional, o, o të marrtë Mia. Edhe të gjithë të tjerë, shikoni çik si ke, na. Meqë keni lujtur te folia grezë, urdhro. E shikon spitalin, o ti, shikoj çik spitalin. Ja këtu. Le të vinë deputetët gjithë ata të pushtetit Lushnjës, le të vinë këtu e të ballafaqohen ç'ke, meqë janë fake news, na. Hajde. Urdhro. Vazhdojmë. Kjo pra është gjendja e spitalit Lushnjës. O Mia. Mia, po të pres Mia, morgu Mia. Urdhro. Si e ke? Urdhro. Është funksional moj Mia, është funksional. Urdhro moj Mia, e ke funksional moj Mia. Si s'e ke funksional ti? Ke shumë funksional moj Mia. Kjo është gjendja e spitalit, kanë dy ditë që po pastrojnë moj Mia. Ato videot i ke direkt moj, majnë përgjegjësi të gjithë operatorët e kanaleve televizive. News 24, Klan, Gjithë tjerat me radhë, i ke të gjitha moj Mia. Pse më zgjidhesh ti? Edhe Raport TV e ka regjistruar këtu. Si majt, ja moj Mia këtu ke. Unë po t'i lë ato, ti shikosh, po kjo është vetëm, po deshe ti shkojmë nga, nga të tjerat funksionale. Do të shkosh. Po te, po do vem edhe te pediatria ne Mia tani direkt. E të vinë në lojë njeri. Jo, jo, le të vinë këta Atlantikët. Që të shikojsh, Mia, unë po pres, po ju sfidoj, gjithë Mia, gjithë nga Mia, gjithë nga, nga ministria, hajde se po ju sfidoj. Urdhro. Ky spitali i Lushnjës. Dakord? Tashti këtu, këta era Atlantiku, për t'u ngjitë te pediatria. Apo do maternitetin, apo do reanimacionin. Ka do ti, ku do ti të vesh? Kjo është mbyllur Mia, kjo e reja këte. Ato më të keqit janë akoma hapur. Kë do ti, do të hymë këtu te, ku e ke, ku e ke repartin e urgjencës. Do ku e ke improvizuar urgjencën. Urdhëro, urgjencën. Do të hymë. Urgjenca e improvizuar, për respekt njerëzve. Hajde këtu se jua tregoj unë, se ku e keni. Dhe si i keni. Do të shikosh, vazhdojmë Mia, live. Urdhro. Urdhro. O Mia. Live, o mia, ekzistusi. Po të vazhdoj më lartë. Urdhëro bllok operator. O mia, do bllok, kjo tjetra po bëhet e mia. Ajo po ta. Ja, do ti bllok operator, por, s'pet fjalë, urdhëro. Po ngjitemi në s'ka gjë. Atenitet. Efektiv. Që të dush ti? Urdhëro. Shikoj që kujnë këtu mia? Kape pak. Laj pra laj, vinë atë deputetët gjithë. Erdha, erdha. Ha, shiko, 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 shiko. Y, është funksional. Opa! Live. Live pra? Kishte në një tjetër, ka në një dyshime, shiko, këtu ke frikë se, urdhëro. Ti si bie nga lart? Ja, si si mra? Shiko. Pika nga tevani, shiko. Shiko, shiko, pika nga tevani si bie. Shiko. Po të mbyllën këtë dunën. Hapi, hapi repartet. Si u sfidoj, hapi çik repart, ha. E kupton mia, shiko këtu. Ky është funksionali, jo ai që u mbyll.